Në fund të vitit 2019, për qytetarët e Kosovës, koronavirusi ishte një mëndzyrë me cilin po përbaldeshin qytetarët në një krahin të Kinës. Por 2 muaj më pas, virusi nuk ishte më diçka e largët. Me 13 mars, vendi konfirmoi rastet e para të prekurve nga koronavirusi dhe që atëherë, kryefjale e vitit 2020 u bë COVID-19. Me 15 mars, qeveria shpalli gjendjen e emergjencës së shëndetit publik, ndërsa ministri 3 mars mbylljen e tërësishme të vendit, duke nxitur përplasjen ndërmjet partnerëve të koalicionit të qeverisës, por edhe ndërmjet kryeministit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit Hashim Thaçi. Vendimi i qeverisë sot është krejtësisht antikushtetues. Qytetarët nuk janë të detyruar të respektojnë vendimet kundërkushtetuese dhe askush nuk mund t'i dënojë ata për këtë. As policia Kosovës dhe organet e sigurisë nuk duhet të zbatojnë këtë vendim antikushtetues të qeverisë, sepse kështu edhe vet do të bëjnë vepër penale. Pra një person i cili s'ka as autorizim të flasë kështu, as fuqi për të implementuar pra që thotë, praktikisht e sulmon rendin tonë kushtetues duke thirrur në padëgjueshmëri policinë dhe organet e sigurisë. Mirë po, si që keni parë të gjithë jo, dje, as kush prej forcave policore nuk e ndoqi president. Masat për parandalimin e infektimeve u pasqyrua në gjendjen edhe ashtu të rëndë ekonomike në Kosovë dhe sektoret e goditur, jo rallu hodhën në protesta duke kërkuar zbutje masash në rrugë të tjera për të tejkaluar situatën. Banka Qendrore si dhe institucionet financiare ndërkombëtare parashikuan rënjet e ekonomisë së Kosovës për 7.2%. U deshën muaj të tërë që forcat politike në vend të merren vesh për një pakori me këmbje ekonomike, e cila u miratuan në fillim të dhjetorit. Stina e verës shënoi një rënje të numrit të prekurve, ndërsa vjeshta u përshkua me një val të re infektimesh. Kosova pret që të marrë vaksina për 20% të popullatës nga programi i organizatës botërore të shëndetësisë COVAX, ndërkaq pjesën tjetër do ta blejë vet. Zyrtarja për emergjencën e organizatën botërore të shëndetësisë Isme Humolli thotë se procesi i vaksinimit nuk mund të fillojë para stinës së pranverës. Ne po shpresojmë si OBSH që të jetë gjysma e marsit, eventualisht fillimi i prillit. Gjasat për me fillu ma heret nuk ka, tu pas parasysh që sasina e vogël të vaksinave që janë në prodhim, dhe kërkesave shumë të mëdhaja të cilat janë në mbar botë. Pandemia le pas vetës shumë pasoja, ndërsa nuk e shmangu dhe të vorbulën e krizave politike në Kosovë. Me tre shkurt, Parlamenti i Kosovës me 66 vota miratoi qeverinë e koalicionit ndërmjet Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës me kryeministër Albin Kurtin, kryetari Lëvizjes Vetëvendosje, që doli e para në zgjedhjet e përgjithshme të parakoshme të 6 tetorit të vitit 2019. Në seancën e miratimit të qeverisë së tij, zoti Kurti tha se përparësia e kësaj qeverie do të jenë shteti ligjor, lufta kundër korrupsionit, përgatitja e Kosovës për të hyrë në NATO dhe paraqitja pastaj edhe pikpamjet e tij për mënyrën se si e shaj procesin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve me Serbinë. Me Serbinë do ta kthejmë reciprocitetin e plot tregtar ekonomik dhe politik. Jam i gatshëm që të udhëheq bisedimet e ardhshme me Serbinë, do të kem ekip gjithëpërfshirës për bisedime në kuptimin politik, etnik, shoqëror dhe profesional. Opozita atëhershme kritikoi programin dhe përbërjen e kabinetit qeveritar të zotit Kurti duke vënë theksin tek qendrimet politike të së kaluarës. Për çfarë kje këtë qeveri me këtë përbërje? A do në me luftu Serbinë me këtë qeveri, apo neve përmes gjykatës speciale? Sepse ti, gjysma e kabinetit tantë ministra, cilat i ki tash i propozohi, kanë kërkuar burg për shërbimtarët e Kosovës. Mandatari ynë, në të kalurën nuk e ka kursyer veprimin dhe gjuhën e opozitarizmit kështu deri në ndarje, përqarje e në rrejtje. Është normal me qenë opozitar, po duhet me rujt minimumin e komunikimit. Qeveria, zotit Kurti, shpejt do të bëjë qeveria më e shkurtër në Kosovën e pas luftës, përballje me pandeminë e COVID-19 dhe dallimit rrethqasjes së institucioneve ndaj saj u shndrua në shkas lufte politike. Me 18 mars, kryeministri Kurti shkarkoi ministrin e Brendshëm Akin Beliu nga radhët e Lidhjes Demokratike të Kosovës për shkak të mos pajtimeve rreth shpalljes apo jo të gjendjes së jashtëzakonshme, të cilën po kërkonte presidenti Hashim Thaçi, por pa pajtim të kryeministrit. Deri atë ditë Kosova kishte konfirmuar 19 raste të prekurve nga COVID-19. Shkarkimi i tij u bë shkas që Lidha Demokratike Kosovës të nisi emocion mosbesimi i cili u miratua me 25 mars. Ndërsa kryeministri Kurti në më pak se 50 ditë pune
përmes mosveprimit dhe pozicionimit jo konstruktiv në raport me partnerë strategjik në përgjithësi dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës në veçanti ka pamundësuar funksionimin e qeverisë. Ky pazar prezidencial e kërkon rrëzimin e qeverisë. Pazari prezidencial me këtë qeveri ku dhe e qënë zbë, ka morë fund ke punë. Provoja i ta shpallë gjenë njërë zakonshme, pse nuk e shpallë. Shkojnë shpitë gardë me bo marveshje, pse nuk boni. Me mu kryeministër në këtë qeveri nuk shpallë gjendje e jashtëzakonshme, pa u kriju gjendje e jashtëzakonshme, dhe nuk ka marveshje asë në shpitë bardh, asë në gjelbërt, asë në kuqe, për shkëmbim territorial midis Kosovës dhe Serbisë. Lëvizja vetëvendosi kërkoi pas kësaj që vendi të shkojë në zgjedhje të reja, ndërsa partitë tjera u morën vesh për krijimin e qeverisë të re dhe shmangin e zgjedhjeve në kohë pandemie. Me 30 prill, presidenti Thashi shpalli dekretin me cilin i propozonte parlamentit të Kosovës Abdullah Hoti nga Lidhja Demokratike për formimin e qeverisë së re të Kosovës. Duke marrë parasysh legitimitetin e qartë nga deputetët e kuvendit të Kosovës dhe nga zotimi që u dëshmua sot i shumicës së re parlamentare të dalur nga zgjedhjet e 6 tetorit. Lëvizja vetëvendosje dërgoi në gjykatën kushtetuese dekretin e presidentit duke akuzuar atë për shkelje të kushtetutës së Kosovës. Me 29 maj, gjykata kushtetuese i dha të drejtë dekretit të presidentit dhe me 3 qershor, parlamenti miratoi me 61 vota për bërjen e qeverisë së re të koalicionit të Lidhjes Demokratike, Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Nisme Socialdemokrate dhe partive të pakicave me kryeministër Abdullah Hotin, i cili shpalli përparësi të qeverisë së tij për ballin me pandeminë, rimëkëmbjen ekonomike dhe ripërtritjen e marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatet e tjera perëndimor. Marrëveshja gjithëpërfshirëse në mes të Republikës së Kosovës dhe Republikës së Serbisë do të bazohet në njëjën reciproke në mes këtyre dy shteteve. Në këtë mënyrë, do të sigurohet stabilizimi afatgjatë i shtetit të Kosovës, do të mundësohet antarësimi i Kosovës në OKB dhe do të garantohet proceset integruese në Aleancën Veratlantike dhe në BE. Ju qëllimi të keni cekta por të rrezikshme, thjeshta por të këqija. Ju doni të përfitoni nga një situatë e rëndë për Kosovën, që të grabisni pushtet pa fitore e pas zgjedhje, ashtu siç përfituat nga pandemia për ta quar qeverinë në emocion mosbesimi. E keni perfekcionuar tashmë zanatin e përfitimit nga situatat. Ideja e përfitimit me çdo kusht, çdo herë sjell humbjen pa kusht. Kjo edhe po ndodh sot Albin Kurtit. Kjo do të ndodh edhe Abdullah Hutit, i cili është kopje jo origjinale e këtij mashtrimi. Mos pajtimet rreth menaxhimit të pandemisë COVID-19 ishin vetëm shkëndija që i dha fund qeverisës së përbashkët të Lidhjes Demokratike të Kosovës me lëvizjen vetëvendosje. Koalicioni ishte lëkundur edhe më parë për shkak të mos pajtimeve ndërmjet tyre rreth procesit të bisedimeve me Serbinë dhe posaçërisht kërkesave të Shteteve të Bashkuara që Kosova të heqë tarifat 100% ndaj mallrave serbe që ishin vendosur në vjeshtën e vitit 2018 duke bllokuar procesin e bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian. Ambasadori Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i president Donald Trump për bisedimet e paqes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, në muajin janar dhe shkurt siguroi marrëveshjen ndërmjet dy palëve për hekurudhat, për autostradën dhe për linjën ajrore. Ambasadori Grenell kërkoi që qeveria e Zotit Kurti të heqë tarifat ndaj mallrave serbe dhe të hapë rrugë bisedimeve. Kryeministri Kurti vendosi që të heqë shkallë-shkallë tarifat, cilat të hoqen tërësisht me 30 mars, por ai vendosi masat e reciprocitetit ndaj Serbisë duke nxitur reagimin e ambasadorit Grenell, i cili kërkoi heqjen e të gjitha pengesave. Lidhja Demokratike nuk ishte dakord me kryeministin Kurti, qeveria e cilit rami 25 mars. Zoti Kurti u shprehi bindur se prapa rrëzimit të qeverisë së tij qëndrojnë synimet për një proces që do të çonte në shkëmbim territorial ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe se për këtë sipas tij kishte një pajtim ndërmjet presidentëve të dyja vendeve, cilët ishin takuar në shtëpinë e bardhë në fillim të muajit mars. Praktikisht këtë më ka konfirmuar edhe presidenti në takim që kishim. Se edhe me kërkesën e deputetëve të PDK-s, pa çka se nuk dëgjoshin, se nuk e kishin mikrofonat e kyçur, po takoje presidentin, e takove, edhe së morën vesh. Dy ore takova, nuk u moran vesh. Sepse, a din që ka më përsëritja i mu tri herë. Heqë e krye minister taksën, shkojmë bashkë në Washington, e bojmë marveshjen e hjekim qafë e Serbin për gjithë mua. Tha, këta krye ministrat e tjerë janë krye ministrat të emruar, unë e ti e mi të zgjedhën për i poplet. Unë e ti e krye këtë punë. Shkojmë bashkë atje e hjekim Serbin qafë e njerë vëzëtë bërë. Apo këptoni?
Ambasadori amerikan Grenell, por edhe diplomatë të tjerë thanë se nuk kanë një marrëveshje të fshehtë dhe nuk është biseduar asnjëherë për një gjë të tillë. Qeveria e re, Abdullahotit Hoxhi dhe masat e reciprocitetit ndaj Serbisë dhe zotë Grenell paralajmërojnë një takim ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me 27 qershor në shtëpinë e Bardh. Por takimi u anulua me që 3 ditë para tij, prokuroria e specializuar me sirin e Hag njoftoi se kanë ngritur akuzën ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Beseli si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte. Me 16 korrik, Bashkimi Evropian i cili tashmë kishte emëruar diplomatin Slovak Miroslav Lajçak si dërguar të posaçëm për bisedimet Kosovë-Serbi, organizoi takimin e parë pas më shumë se 18 muajsh ndërmjet të dyja palëve. Një takim i ngjashëm u zhvillua edhe në muajin shtator, por pa ndonjë zhvillim të rëndësishëm në procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet të dyja palëve, të cilat me 4 shtator në shtëpinë e Bardhë në praninë e presidentit Donald Trump arritën një dakordim për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike. Pas një historie të dhunshme dhe tragjike dhe vitesh negociata të dështuara, administrata ime propozoi një mënyrë të re për të kapërcyer ndarjen, duke u përqendruar në krijimin e vendeve të punës dhe rritjen ekonomike të dy vendet, ishin në gjendje të arrin diçka që askush nuk mendonte se do të ishte e mundur, një përparim të vërtet në bashkëpunimin ekonomik për një gamë të gjerë çështjesh. Duke vepruar kështu, ata kanë bërë vendet e tyre, Ballkanin dhe botën më të sigurt. Mendoj absolutisht se ky është një moment i madh për Kosovën dhe rajonin. Unë mendoj se kemi bërë një hap të madh përpara drejt normalizimit të plotë të marrëdhënieve që duhet të çojë përfundimisht në njohjen reciproke midis dy vendeve. Duke folur për çështje politike, ne ende nuk i kemi zgjidhur problemet tona. Ende ka shumë dallime mes nesh, por ky është një hap i madh përpara dhe unë jam edhe një herë thellësisht mirënjohës ndaj jush dhe njerëzve tuaj që na sollët këtu me sukses. Ajo që kam argumentuar në lidhje me Serbinë dhe Kosovën është se Kosova duhet të jetë një vend i pavarur, nuk është pjesë e Serbisë. Kam kaluar shumë kohë atje, nuk i di hollësitë e marrëveshjes, por supozoj se do ta përfërsonte pavarësinë e Kosovës. Me 24 qershor, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ishte në rrugëtim me sipër për në Shtetet e Bashkuara, ku në shtëpinë e Bardhë, 3 ditë më pas, planifikoi të takojë me presidentin e Serbisë, Aleksandar Vučić. Por rrugëtimi i tij u ndërprer atë ditë për shkak të njoftimit se prokuroria e posaçme me selin në Hag kishte ngritur akuzat pa konfirmuar ndaj tij dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Beseli për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ju siguroj edhe një herë me drejtësinë nuk do të përballem nga kjo zyrë. Nëse akt akuza konfirmohet, unë më një herë do të jap dorëheqje si presidenti juaj dhe do të përballem me akuzat. Nga 13 deri me 16 korrik, ai u mor në pyetje nga prokurorët në Hag dhe u bë një nga mbi 200 pjesëtarët e ushtrisë lindtare të Kosovës që u intervistuan që nga janari i vitit 2019. Gjykata e posaçme, e cila me emrin e dhomat e specializuarëve për në Hag, u miratua në fillim të muajit gusht të vitit 2015 nga Parlamenti i Kosovës, ndërsa themelimi i saj pasoi hetimit të pretendimeve të dërguarit të Këshillit të Evropës Dick Marty për përfshirjen e disa prej ish-drejtuesve të ushtrisë lindtare në krime të luftës dhe të pasluftës në Kosovë. Në fillim të nëntorit, një gjykatë si procedurës paraprake në Hag konfirmoi akuzat për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit ndaj presidentit Thaçi, kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Beseli, kryetarit të Këshillit Kombëtar të Nisme Social Demokrate Jakup Krasniqi dhe shefit të grupit parlamentar të Lëvizjes Vendosje Recep Selimi. Siç kam premtuar, nuk do të lejoj në asnjë rrethon që para gjyqit të dalë presidenti i Republikës së Kosovës. Prandaj, për të mbrojtur integritetin e presidencës së Republikës së Kosovës, integritetin e shtetit të Kosovës, integritetin dhe dinjitetin e qytetarit të Kosovës, popullit të Kosovës, duke respektuar edhe partneritetin me bashkësinë ndërkombëtare, unë sot jap dorëheqjen nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës. Të katër ish drejtuesit të lartë të ushtrisë lindtare akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit, përkatësisht për veprat për ndjekje dhe përgosje, ndalim arbitrar, akte të tjera shënjerëzore, trajtim mizor, torturë, vrasje, vrasje paligjshme dhe zhdukje me forcë të personave. Njëri pas tjetrit në paraqitjet para gjykatës, ata i hodhen poshtë këto akuza. Rritë kësaj, akuza është krejt e paqëndrueshme. Deklarohemi pafajshëm për gjitha pikat e akuzës si të paqëndrueshme. Më lejoni të deklarohem me bindje të plotë
se jam tërsisht i papajshëm me të gjitha pikat e akt akuzës. Unë nuk ndjehem fajtor e asë për gjegjes për asë një pik që thuhet në akt akuzë dhe për asë një gjë tjetër që thuhet në akt akuzë. Të deklarohem që ndihem i pafajshëm për të gjitha pikat në akt akuzë. I pafajshëm është shprehur edhe Salim Mustafaj, pjesëtari i ushtrisë lindtare, i cili u arrestua në 24 shtator në ndryshimet për krime lufte, duke u bërë i arrestuar i parë që nga themelimi i gjykatës posaçme. Në Hagë ndodhen edhe dy ish drejtuesit të organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë lindtare të Kosovës, Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj, nën akuzat për veprat penale kundër administrimit të drejtësisë. Të dy u arrestuan në 25 shtator pasi që organizata e veteranëve të luftës në tri raste gjatë atij muaji tha se ka marrë nga personat panjohur migra dosjet e gjykatës së posaçme që dëshmojnë për bashkëpunim të saj me autoritetet e Beogradit dhe për siç thuhet karakterin e saj të njëanshëm. Arrestimet nga dhomat e specializuara krijuan një situatë të re politike në Kosovë, duke nxitur debate nëse vendi do të bëhet me president të ri apo të mbajë zgjedhjet parakoshme parlamentare. Me 21 dhjetor gjykata kushtetuese u dha fund me dyshjeve. Ajo shpalli të pavlefshëm votimin e qeverisë së Kosovës të drejtuar nga Abdulla Hoti, ndërsa përcaktoi se zgjedhjet e reja parlamentare do të mbahen jo më larg se 40 ditë nga data e shpalljes së tyre. Zgjedhjet e reja do të jenë të tretat brenda 4 viteve në Kosovë, ku që nga shpalli i pavarësisë asnjë qeveri nuk ka çuar deri në fund mandatin e saj. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi.